Kapitenëritë e porteve të Durrësit dhe Vlorës ka njoftuar pezullimin e lundrimeve që nga pasdita e kësaj të premteje. Shkak janë bërë parashikimet për përkeqësimin e kushteve meteorologjike që do të shoqërohen me erë të fortë dhe që do të rrisë dallgëzimin në gjirin e Durrësit dhe Vlorës, por edhe në det të hapur me dallg deri në mbi 3.5 metra. Përveç mjeteve të vogla dhe të peshkimit, është njoftuar pezullimi i lundrimit edhe i trageteve të linjave Barit, Durrës dhe anasjelltas dhe brindisi Vlorë dhe anasjelltas. Nga këto kufizime përjashtohet vetëm linja e lundrimit Durrës-Ancona që do të vijojë normalisht lundrimin.